Se kanë shërë në kësheu. Përvoja punës të këna pagu të vla. Nuk në regull kjo. Këta që unin ka rikë, ne e kena votu. Atë ka rikë se ka basë babas nona. Ne, ta ne treta, nuk po më rëndzonë si faj, me e lomë vetësim, pa e lomë e lomë klasën bafshim, mërë më infektu fëmija mërë. Për faji, komuna. Që nuk në regull më të infektu fëmija jëtë. Ta nga në përmjekë. A që shtut? Se përgjithësia fillon me shubja juve se pjesës... Jo, komunës, se nga ka premtu. Po nëse infektohet komunën? Po, ja, ja, mas nga kishtë thonë komunat, nga kishtë thonë vakt, një kishtë qitëpore, këtë vrejnë, nëjna me punu. Komunaj ka dëshëru këtë ditë. Ka dëshëru, se ka më fjallë të vetë. A i qështu, pe thotë që ka një ngrif? A pe pjenë qështu? Ty po të jem pe, një qënë e pas në marrë, një për ty s'ka. Pse s'ka për mu? Kur ka për ty? Hajt, pse? Më kanë regull kjo vlo. Me me fëmija, më infektu fëmija, më rëzu fëmija, bërlok, më të anon, me të rira, më të anon, regull kjo. Por ligje e rokë të bre, që a i thët ligjit. Në asë në mësë me punu, nesë anë e ti qëtë pokat, në më një anë isë më punës bre, që shkemi punu,